Përshëndetje nga agroturizmi dhe nga bujtina mbi kanion. Këtu jemi duke prezentuar një dhomë me tre krevatek, e cila mund të quhet ndryshe dhoma e diellit, sepse ka një tavan si rrezet e diellit. Një tavan me të vërtetë i mrekullueshëm, i punuar deri në detaj. Gjithashtu ka një qylim të bukur dekorativ. Për të gjithë ju që doni të rezervoni ardhjën tuaj tek Bujtina mbi Kanion, klikoni linkun e mposhtëm.